Pa unë burkole të fillojmë aty ku realisht është pjesa e vërtet e webinarit dhe e trajnimit. Pra pjete që unë dua se cili për ju është të shkruaj, si mund të kem një super 2021, si mund të kem një super vit, si mund të kem vitin më të mirë të jetës time ndonjë një herë. Si mund të kem të gjë, qëfar duhet bëj për të patur? Para se të fillojmë, të hymë në detaje, do ju jap disa pika se qëfar uh, unë do të doja pohime që ju ti shikoni dhe ti përcaktoni se cili vlen për ty. Pra, unë kam qëlimet pa qarta dhe jo të specifikuara, unë kam qëlimet qarta specifikuara por jo të shkruara, dhe unë kam qëlimet të qarta të specifikuara dhe të shkruara në letër. Pra, kush i ka ose nuk ka qëllime fare, kush i ka qëllimet po i ka thjesht në mendje dhe kush i ka specifikuar dhe të shkrua me detaje një copë tjetër dhe i lexon rregullisht. Ju lutem, gjeni kohë që të filloni të mendoni ku jeni ju. Jeni te grupi i parë i njerëzve, grupi i dytë i njerëzve apo grupi i tretë i njerëzve? Dhe për këtë të ju të regoj një studim që është bërë në 1979, si gjithmonë në Amerikë bënë këtë studime, kur disa intervistuës për të diplomuarit e rinj rinjë nga programi Harvardit, pra bëtë fjalë për Harvardin, dhe zbuluan se 84% e tyre nuk ishin as pak qëllime specifike, po e them, qëllime specifike, nuk është qëllim duat bëjmë i pasur, Doa të kemi shpit madhe. Doa të kemi nuset bukur, ose i burt bukur, ku diun whatever. Doa të kem shumë lek. Nuk janë asnjë nga këto nuk është qëllim specifik. Qëllimi specifik është i matshëm, i arritshëm me numra i për mi përcaktuar me detaje. Pra nëse ti do të kesh një vilë, do të kesh një vilë, e cila është 150 metra katror në filan zonë e ndërtuar në 3 katë e ka dhe rrëndë shpava fingo e ke bërë studion në të tënde aty të podcastit apo të, të letëzimi dhe tjerë pra ke të mirë për caktuar ke një lulishte, ke një bache, tuk e bache, ke i pishin vogël pra sa më te për detaje dhe për këtë mund t'ju të regoj një histori por, por e le për pojle për mbon vazhdojnë ke studimi që thash që është bërë në Harvard në 7-10 Pra pas ju sipërjetën 100 uh, studentë të arvardit, edhe ata kuptuan studiuesit, intervistuesit 84% e tyre nuk ishën as pak qëllime specifike. 13% e tyre kishin qëllime, por ato nuk i kishin të shkruara në letër. Pra thjesht i kishin mendjen e tyre. Dhe vetëm 3% e tyre kishin qëllime të qarta, të shkruara dhe në basi këshin shkruar, këshin përcaktuar dhe planin që ata këshin për të realizuar ato, të mirë specifikuar të detajuar. Në 89-ën, këta intervistuës shkruan dhe intervistuam për sëri të njëtë student që i kishin të kësaj klase, kur kuptoja ta ishin jetë tashmë, ishin biznesën të tyre, punët e tyre, ishin drejtora në për institucionet tjerë. Se po flasim për student që mbarojnë Harvardinë, në, Dhe uh, mund t'i merë një me mendë rezultatet, 13% e klasës që kishtë e qëllime, që i që kishtë e qëllime të shkruara, që i kishtë e qëllime për jo të, jo të, jo të hedhra në letër, thjesht qëllime në mëndje e tyre, fitonin po thuaj se dy herë më shumë se 84% që i atyre që nuk ishtë në qëllime fare. Pra, 13% fitonin sa dy herë më shumë se 84% që nuk ishtë në qëllime fare. Por, kjo nuk është asë gjë, aje që është tronditës e është kjo që dhërë them tani, 3% që të cilit të kishin qëlimet të qarta, të shkruarat, të specifikuarat dhe të mirë përcaktuar me i plan biznesi, ishin duke fituar mesatarisht 10 herë më shumë se 97% që së bashku. Dhe njerë, që ta ta thithni, ta përthithni mirë, 3%-i atyre që kishin synimet të përcaktuara, të shkruara, të mirë organizuara dhe me objektiva shumë të qarta, fitonin sa 97% i gjithë të tjerëve të marrë së bashku. Ësht për të shkundur kokën. E kuptoni se çfarë force ka vendosja e synimeve e qëllimeve të mirë përcaktuara, të, të shkruara dhe të organizuara mundësisht deri në detaj. Pra, hapi i parë për të patur një super vit dhe një super jetë është të kesh qëllime dhe objektiva super të qarta të shkruara se çfarë ti je, çfarë do bësh, çfarë do arrish, kur do arrish dhe kush do bësh. Sepse, rëndësia e objektivave në suksesin të tëndë është ajo të s'ka realisht bënë ty të kesh ose të mos kesh sukses.